Si pas një raport të publikuar nga Fondi i Kombeve të Bashkuara për fëmijët më shumë se 13% adoleshentëve të moshës 10 deri në 19 vjeç janë të diagnostikuar me çrregullime mendore, siç përcaktohet nga Organizata Botërore e Shëndetësisë, përqindja përkthehet në shifra pasi 89 milion djem adoleshentë dhe 77 milion vajzë adoleshente të moshës 10 deri në 19 vjeç vuan nga një çrregullim mendor në të gjithë botën. Raporti titulluar si gjendja e fëmijëve në botë 2021 përmend se çdo vit thuajse 46.000 fëmijë dhe adoleshentë japin fundjet së tyre. Raporti u bën thirrje shoqërive të thyejnë heshtjen rreth shëndetit mendor, duke adresuar stigmën, duke promovuar mirëkuptimin dhe duke marrë seriozisht përvojat e fëmijëve dhe të rinjve. Raporti UNICEF nënvizon se shëndeti mendor është i lidhur me momentet kritike të zhvillimit të trurit, të cilët mund të ndikohen nga faktorët të tillë si stresi toksik i shkaktuar nga përvojat e pafavorshme të fëmijërisë, të tilla si abuzimi fizik dhe emocional, neglizhenca kronike dhe dhuna. Duke folur për faktorët e rrezikut që rrisin shanset për shëndet të dobët mendor tek fëmijët, raporti vuri në dukje faktorë si pesha e ulët e lindjes, kequshqyrja e nënës, shëndeti mendor i nënës dhe prindërit adoleshent. Raporti gjithashtu informoi se në nivel global 15% e fëmijëve lindin me peshë të ulët, ndërsa rreth 15% e vajzave bëhen nëna para moshës 18 vjeç. Në fëmijëri, faktorët e rrezikut përfshin ushqimin e dobët dhe edukimin e dhunshëm.